Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që në fillim të këtij komunikimi ju bën thirrje qytetarëve të respektojnë masat për parandalimin e këtij infeksioni. Ju lutem mbani detyrimisht mask në ambientet e mbyllura dhe aty ku nuk ruhet dot distanca. Kujdesuni për higjienën personale, ruani distancimin fizik, dezinfektoni objektet që prekni, mbroni veten dhe njëkohësisht të afërmit tuaj. Të nderuar qytetarë, ju kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetizolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Situata në spitale vijon të jetë e qëndrueshme. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 175 pacient, 15 janë në terapi intensive, nga të cilët 5 janë të intubuar. Ju informojmë se në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, e kanë humbur betejën me COVID-19, një 74 vjeçare nga Korça, një 78 vjeçar nga Kuksi, një 89 vjeçare nga Vlora dhe dy qytetar nga Tirana, një 50 vjeçar dhe një 86 vjeçar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Janë kryer në 24 orët e fundit 833 testime dhe janë konfirmuar 125 raste pozitive. Raste ditore të identifikuara janë të shpëndara në bashkitë si vijon. 46 raste në Tiranë, 12 raste në Durrës, nga 7 raste në Elbasan, Mirdit, nga 6 raste në Kruj, Kavaj, Bulqis, Kuqov, nga 5 raste në Vor, Gjirokastër, 4 raste në Gramsh dhe nga 2 raste në Shkodër, Berat, Kamës, Mat, nga 1 rast në Kurbin, Kukës, Has, Tropoj, Pogradec, Sarand dhe Selenic. 43 qytetarë janë shëruar në 24 orët e fundit, duke e çuar në 6831 që nga fillimi i epidemisë numrin e të shëruarve. Kontaktoni me mjekun e familjes ose telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127 nëse dyshoni ju apo një i afërmi juaj është i prekur nga COVID-19. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40 për të kontaktuar mjekun e familjes për shërbim psikologjik apo për çdo informacion tjetër lidhur me COVID-19.